Është brengosë se situata e gjendjes rrugë, për vetë si ministrë, po dalë t'ju deklaroj që problemet në projektet aktuale që janë në ekzekutim e Sipër, në gjithë Kosovën, pra për gjithë ato që falen, si Prishtinë Podujevë, si Prishtinë Mitrovicë, si Dollë Gjakovë, si Prishtinë Gjilanë, janë rrugë me cilat problemet të cilat dalin gjithë ditë, janë problemet të natyres qoftë që kanë të bëjnë me shpronësimet, dhe në veçanti që kanë të bëjnë me projektet të cilave ju dalin punë të paparashikueshme dhe defekte në vazhdimësi. Duke i shtu të gjithë kësaj pune edhe një element shtesë, i cili është rritja e çmimeve, për cilën unë shpresoj që do të arrijmë shpejt si qeveri dhe si kuvend të realizojmë këtë ligjin për ndryshimin e çmimeve dhe rritjen e çmimeve që kemi pasur si pasojë ndikimeve global ose në nivel edhe më të gjerë se për te regionin nga ndikimet e luftës në Ukrainë, por në veçanti du të them që pavarësisht ngritjes e çmimeve, problemet nga cilat burojnë të gjitha këto ngjesje janë të natyrës së projektit, po flasë që nga faza e fillimit të saj deri në realizim. Ta zëmë, në cilin do segment kemi probleme shpronësimi dhe kemi elaborate shpronësimi të cilat janë të pazgjidhura mirë.